Në tregjet shqiptare janë shitur ushqime jashtë standardit për të cilat dhe Autoriteti Kombëtar e Ushqimit ka pasur dijeni por nuk ka vepruar. Skandali është zbuluar nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, i cili në raportin e fundit shprehet se inspektorët e AKU kanë zbuluar problemin. Ky institucion nuk ka vepruar dhe mallrat ose nuk janë tërhequr fare nga tregu ose nuk dihet se çfarë është bërë me to. Janë 27.890 kg mishi ndryshëm, 20 kg djath të denoncuar për praninë e vajit të palmës, për të cilin kanë patur ankesë nga konsumator, por që pas konstatimit rezulton se nuk ka asnjë të dhënë se si është vepruar me to. Po ashtu, në dokument thuhet se 20.525 kg yndyrë vegetale është shitur në treg si gjalp, por që ishte lënë detyrë tërheqjes nga tregu, por KLSH konstaton se nuk administrohet informacion se çfarë është bërë me këtë sasi. Skandali vijon me 9.132 kg produkte të ndryshme dhe 4.242 litra vaj, të cilët janë shitur, ndërkohë që analizat laboratorike të kryera më pas kanë treguar se produktet janë jashtë standardit dhe asnjë nga ato nuk u tërhoq nga tregu. Në mënyrë të paprecedent, në 12 raste është konstatuar se produkti mish, i cili është konfiskuar gjatë inspektimit të subjekteve, të cilat kanë qenë në shkelje të ligjit nga inspektorët, është dërguar në ambientet e subjekteve private, në një kohë që këto subjekte janë vetë objekti inspektimi nga drejtoria rajonale e Autoritetit Kombëtar Ushqimor Tiranë. Një raport i tillë është edhe më alarmant, kur bëhet fjalë se askush nuk reagon për ushqimet, madje AKU ka falur dhe gjobat që janë lënë në fuqi prej gjykatave.